Forumi Rinor Islam, Dega Shkup, ju prezenton emisionin Gjurmëve të të dashurit ton. Udhëtimi i profetit sallallahu alaihi wasallam për në Medinë përfundoi me arritjen në një vend që quhet Kuba, dhe që ndodhet afërsisht 10 kilometra nga Medina. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam arriti në Kuba, banorët e saj e pritën ngrohtësisht. Për t'i respektuar për këtë, profeti sallallahu alaihi wasallam qëndroi me ta 4 ditë. Gjithashtu qëndroi dhe me qëllim që banorët e Medinës të dëgjonin që kishte arritur dhe të përgatiteshin. Udhëtimi i profetit sallallahu alaihi wasallam për në Medinë kishte zgjatur 14 ditë, 3 ditë në shpellën e Theur dhe 11 ditë udhëtim. Nga Meka doli ditën e hënë dhe po të hënën arriti në Medinë. Me arritjen në Kuba për profetin sallallahu alaihi wasallam ishte hera e parë që ndjehi i qetë dhe i sigurt për jetën e tij. Gjëja e parë që ndërmori profeti sallallahu alaihi wasallam me arritjen në Kuba është ndërtimi i xhamisë së parë në historinë e Islamit, xhamin që mori emrin Xhamia e Kubas. Edhe pse ishte i lodhur nga udhëtimi i gjatë, profeti sallallahu alaihi wasallam mori pjesë dhe vetë në ndërtimin e xhamisë Kuba. Jo vetëm që dha kontributin e tij në ndërtimin e xhamis, por profeti sallallahu alaihi wasallam çdo javë shkonte dhe vizitonte xhamin e Kubas ku falte 2 rekate brenda saj. Udhëtonte në këmb nga xhamia e tij për në Kuba. Për këtë ai vetë thot: kush pastrohet, pra merr abdes në shtëpinë e tij, vjen në xhamin Kuba dhe fal 2 rekate namaz, do të ketë shpërblimin e një umreje, vizite qabes. Allahu në Kur'an për këtë xhami thot: një xhami e cila që prej ditës së parë është themeluar në respekt ndaj Allahut, është më e drejtë të falësh në të. Aty ka burra që dëshirojnë të pastrojnë mirë, e Allahu i do të pastrit. At-Taube 108. Derisa profeti sallallahu alaihi wasallam qëndronte në Kuba, vjen dikush nga Meka që kishte ecur në këmbë për 500 kilometra. Ai ishte Ali ibn Ebi Talibi. Pasi u ktheu të gjithave amanetet që i kishin lënë te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e dinte se çfarë kishte ndodhur me profetin sallallahu alaihi wasallam, ishte nisur në këmbë për në Medinë. Këpucët ishin shqyër dhe këmbët ishin ënjitur nga udhëtimi, por nuk ndaloi derisa u takua me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe u qetësua që ishte mirë. Aliu arriti në Kuba ditën e premte, ditë kur profeti sallallahu alaihi wasallam do të nisej për në Medinë. Kur e pa profeti sallallahu alaihi wasallam që ishin ënjitur këmbët, i u dhimbë shumë. A ishte i pari dhe i vetmi që i kishte zgjatur dorën në mbledhjen me fisin Benu Hashim për ta përkrahur dhe mbrojtur, me gjithë se ishte vetëm 10 vjeç aso kohë. Zubejri bën Avami kishte bler roba të reja për profetit sallallahu alaihi wasallam nga Medinja dhe kishte shkuar në Kuba me qëllim që kur profetit sallallahu alaihi wasallam të arri në Medin të ketë veshur roba të reja dhe jo ato të udhëtimit. Profeti sallallahu alaihi wasallam dhe Abu Bekri u gëzuan me këtë, i veshën rrobat e reja dhe u nisën për në Medinë. Banorët në Medinë që prej 5 ditësh pristin me padurim mbërritjen e profetit sallallahu alaihi wasallam, çdo ditë në mëngjes dilnin dhe prisnin
deri sa ti përvëllon të djeli i drekës dhe këthejshin në shtëpi. Ditën e premte, ditë në cilën profetis sallallahu alaihi wasallam u nisën nga Kuba për në Medine, ata dolën përsëri ta presin, por kur filloi vapa e madhe, filluan të këthejnë në shtëpi. Në këtë kohë, profetis sallallahu alaihi wasallam i afrohet Medines, dhe ai që e vuri re i pari ishte një djalosh qifut, që ishte ngjitur në një maj palme. Me të parë, katër burra, profetin sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekrin, Aliun dhe Zubejrin, që po vinin drejt Medines, thirrën me zë të lartë nga palma: "O Arab, fati juaj që po prisni po vjen drejt Medines." Me të dëgjuar këto fjalë, e gjithë Medina ushtoi nga thirrjet dhe gëzimi i banorëve. Këtë e tregon Enes ibn Maliku, që në atë kohë ishte vetëm 10 vjeç. Ai tregon: ushtoi e gjithë Medina dhe zëri i tekbirit Allahu Akbar dhe tehlilit La ilaha illa Allah dëgjohej nga çdo drejtim. Shihja dyert e shtëpive që hapeshin dhe burra, gra dhe fëmijë dilnin të takohen me profetin. Lotët e tyre përzieshin me gëzimin dhe thërrisnin. Po vjen i dërguar i Allahut. Ajo ishte dita më madhështore në historinë e Medinës. Ditën e hënë që hyri i dërguari i Allahut në Medinë, u ndriçua gjithçka, kurse të hënën që vdiq u errësua gjithçka. Nëse profeti sallallahu alejhi wasallam nuk do të kishte shkuar në Medinë, ajo nuk do të kujtohej dhe nuk do të vizitohej sot nga miliona besimtarë. Profeti sallallahu alejhi wasallam hyri në Medinë dhe të gjithë njerëzit e vraponin drejt tij. Me qenë se shumica e tyre nuk e njihnin, disa prej tyre shkuan dhe kapën devën e Ebu Bekrit, pasi menduan se ai është profeti. Ebu Bekri pa thënë asnjë fjalë, hoqi mantelin e tij dhe filloi t'i bëj fresk profetit sallallahu alejhi wasallam. Atëherë të gjithë u drejtuan nga profeti sallallahu alejhi wasallam. Vendi ku njerëzit u takuan me profetin sallallahu alejhi wasallam në Medinë quhet Thaniyatul Wada. Në ato çaste poetët filluan të thurin vargje për ardhjën e profetit sallallahu alejhi wasallam. Vargjet filluan të përsërisin të gjithë në ato çaste. Vargje që edhe sot e kësaj dite përsëriten dhe këndohen dhe që sot njihen pothuajse nga gjithë. Lindje hëna 14. Si ndriçon qyteti ynë, duhet të jemi mirë njohës për feprurësin e Zotit ynë. O i dërguar të neve, për të vërtetën një dërguar, erdhe nderove ti Medinën, mi se vjen o më i miri ftues. Kjo të regon dhe njëherë që vizioni islam është i gjerë dhe arti, nëse i shërben zhvillimit të vendit dhe përqimit të mesajit, është i pranueshëm. Të gjithë banorët e Medinës e kapnin devën e profetit sallallahu alejhi wasallam për litari dhe secili i lutej profetit sallallahu alejhi wasallam që të shkonte në shtëpinë e tij. Kurse profeti sallallahu alejhi wasallam u kthente: "Lëreni atë, pasi është e urdhëruar të qëndrojë në një vend të caktuar." Vazhdoi devja të ecë, e rrethuar nga njerëzit, derisa ndaloi në një vend. Profeti sallallahu alejhi wasallam nuk lëvizi fare. Më pas devja eci përsëri dhe u kthye përsëri te vendi ku qëndroi dhe u ul aty. Atëherë profeti sallallahu alejhi wasallam zbriti dhe tha: "Këtu është vendqëndrimi im." Përballë vendit ku qëndroi devja ishin shtëpitë e fisit Banu Nejar, të cilët ishin dallarët e babait të profetit sallallahu alejhi wasallam. Ishin shtëpitë atyre të cilët profeti sallallahu alejhi wasallam kishte vizituar kur ishte i vogël me nënën e tij. Sikur me këtë Allahu kërkon të na thotë që ruajtja e lidhjeve të gjakut është e shenjtë. Edhe vet profeti sallallahu alejhi wasallam dëshironte të qëndroi të afërmit e tij, por nuk e shprehu.
deveja ishte urdhëruar prej Zotit që të qëndroj në atë vend. Pasi deveja ul dhe profeti sallallahu alejhi wasallam zbriti prej saj, njerëzit e rrethuan dhe prisnin se çfarë do t'u thotë profeti sallallahu alejhi wasallam. Ishte fjala e parë që do të thoshte në Medinë dhe të gjithë prisnin se çfarë do u thoshte. Vallë, çfarë mund të thoshte profeti sallallahu alejhi wasallam? Do të fliste rreth fesë pasi ishte profet? Apo do të fliste si politikan pasi tani do të ishte udhëheqës i Medinës? Apo do të fliste diçka shoqërore si reformator social që ishte? Le ta shohim se çfarë u tha, pastaj ta analizoj. O ju njerëz, përhapni paqen, ushqeni ata që kanë nevojë, shkoni mirë me farefisin dhe faluni natën derisa njerëzit flenë, me qëllim që të hyni në xhenet në paqë. Në pamje të parë, fjalët që tha profeti sallallahu alejhi wasallam të lënë përshtypjen sikur nuk përçojnë një mesazh të qartë. Por le të analizojmë gjendjen e Medinës në atë kohë dhe përshtatjen e fjalëve me gjendjen. Deri në atë kohë, dy fyset më të mëdha të Medinës, Aus dhe Hazreç, kishin qenë në luftra të përgjakshme me njëri tjetrin. Urrejtja mes tyre kishte arritur kulmin. Në Medinë jetonin edhe çifutët, të cilët përfaqësonin një fe tjetër. Po kështu, tani në Medinë kishin arritur dhe muslimanët e varfër nga Mekka, të cilët nuk kishin as ku strehoheshin dhe as për të ushqyer. Tani le të përmendim fjalët e profetit sallallahu alejhi wasallam një nga një dhe të shohim se cilës fush i përkiste fjalimi i tij. O ju njerëz, përhapeni paqen, i ndani luftrat me njëri tjetrin, ushqeni ata që kanë nevojë, i përkrahni dhe ndihmoni nevojtarët dhe muslimanët e varfër që kanë ardhur nga Medina. Shkoni mirë me farefisin, u drejtoj dy fyseve në luft, Aus dhe Hazreç, që të shkonin mirë dhe të ruanin lidhjet e gjakut që kishin mes tyre. Falun i natën derisa njerëzit flenë, ju u duhet energji shpirtërore që të arrini të zbatoni pikat e larpëmendura. Me këto, fjalimi profetit sallallahu alejhi wasallam i përfshinte të gjitha fushat, fen, politikën dhe shoqërinë. Orientalistët kanë një problem të madh me profetin sallallahu alejhi wasallam, pasi disa prej tyre, derisa studiojnë jetën e tij shpirtërore, e quajnë profetin sallallahu alejhi wasallam si udhëheqës të madh shpirtëror që u flet zemrave. Disa të tjerë pohojnë që profeti sallallahu alejhi wasallam ka qenë një politikan tepër i aftë. Ka edhe të tjerë që thonë që ai ishte reformator social me nam. Problemi e atyre qëndron në atë që duan të afusin profetin sallallahu alejhi wasallam në një rreth të caktuar. Por profeti sallallahu alejhi wasallam i përmbledhte të gjitha këto fusha, pasi ishte dërguar në një mesazh gjithëpërfshirës. Fjala e parë që profeti sallallahu alejhi wasallam e tha në fjalimin e tij ishte fjala paq. Përshëndetja e muslimanëve trashëguar prej tij është paq. Dhe fillimi i shpalljes ishte me përqafim mes profetit sallallahu alejhi wasallam dhe Xhibrilit. Përqafim i cili është simboli i paqes. Veçori tjetër e këtij fjalimi është se ai është mesazh shumë i fuqishëm për gjithë ata që punojnë në fushën e thirrjes dhe propagandës islame. Profeti sallallahu alejhi wasallam në këtë fjalim foli mbi gjëra që ishin të përshtatshme për aktualitetin e atëhershëm. Kur, o vëlla, mos u fol njerëzve gjëra që nuk i kuptojnë dhe që nuk janë aktuale. Mos thuaj që edhe këto janë prej islamit, pasi dihet islami janë shumë të gjëra dhe nuk thuhen më njëherë. Gjithmonë zgjidh atë që është e përshtatshme dhe aktuale. Një thirrës e kishin ftuar në një ceremoni lidhje kurore. Në të fjalëve që i takonte të thoshte
ai lexoj dhe ajetet. Lëshimi pas të cilit mund të bëhet rikthimi është dy herë. E pastaj ose jetë e njerëzishme bashkëshortore ose e shkurorëzim me mirëkuptim. Al-Baqara 229. Kur e pyetën se pse e bëri këtë, u tha: me qëllim që të mësojmë ligjet e Islamit. Mirë, i than, por diçka e tillë nuk i përshtatet vendit. Këto thuaj në rast të divorcesh, kurse ne tani jemi në martesë. Profeti sallallahu alejhi wasallam nuk thoshte çdo lloj fjale, ai fliste sipas situatës dhe aktualitetit. Gjatë kohës që profeti sallallahu alejhi wasallam fliste, një nga fisit Banu Najjar, Ebu Ejub el Ansari, kishte marr plaçkat e profetit sallallahu alejhi wasallam dhe i kishte çuar në shtëpinë e tij. Pasi profeti sallallahu alejhi wasallam e përfundoi fjalimin e tij dhe pa që plaçkat nuk i kishte, pyeti: ku janë plaçkat e mia? Në shtëpinë ti, më i dërguari i Allahut, i u përgjigj Ebu Ejubi. Njerëzit e tjerë filluan ta lusin: eja te ne, o i dërguari i Allahut, eja te ne, o i dërguari i Allahut. Por profeti sallallahu alejhi wasallam u aktheu: njeriu qëndron aty ku i ka plaçkat. Profeti sallallahu alejhi wasallam me këtë sikur i pëlqeu atë që veproi Ebu Ejubi. Profeti sallallahu alejhi wasallam do të qëndroi në shtëpinë e Ebu Ejubit pothuaj për një muaj. Shtëpia e Ebu Ejubit ishte dykatshe. Për këtë Ebu Ejubi kërkoi profetit sallallahu alejhi wasallam që të qëndronte sipër, pasi edhe arsyeja ishte se nuk mundemi të qëndrojmë duke i pasur këmbët tona sipër teje, o i dërguari i Allahut. Por profeti sallallahu alejhi wasallam ia ktheu: jo, mua më vinë shumë njerëz për vizitë dhe nuk do të ishte mirë që sa herë të vinin njerëz që shqetësonin juve në katin e parë. Me këtë Ebu Ejubi pranoi që të banojë me gruan në katin e dytë. Sa herë që lëviznin, esnin sikur të ishin mbi diçka që mund të thyhej, me qëllim që të mos e shqetësojnë profetin sallallahu alejhi wasallam në katin e parë. Një natë gruaja e Ebu Ejubit pa dashje goditi një qyp me ujë, i cili u derdhi tëri. Megjithse nuk kishin mbulesë tjetër për të mbuluar natën, me të shpejtë morën mbulesën dhe me të filluan ta thanin ujin, me qëllim që të mos i binte profetit sallallahu alejhi wasallam poshtë në katin e parë. Të nesërme në mëngjes ju lutën profetit sallallahu alejhi wasallam që të banonte në katin e dytë, pasi nuk mund të duronin që profetit sallallahu alejhi wasallam të banonte poshtë kurse ata lartë. Profeti sallallahu alejhi wasallam e pranoi këtë kërkesë të tyre dhe u ngjit lartë. Për sa i përket ushqimit, Ebu Ejubi tregon që herë hanim të gjithë bashk dhe herë tjera ia çonim ushqimin në katin e dytë. Një herë kur shkuam të marrim pjatën që i kishim çuar për të ngrënë, e gjetëm atë të paprekur. Kur e pyetëm: përse nuk e ngrën, o i dërguari i Allahut? A nuk të pëlqeu? Jo, na tha ai, por ushqimi kishte hudhër. Unë e lut Zotin dhe më vjen meleku Xhibrili dhe nuk dua ta shqetësoj me erën e gojës time. Profeti sallallahu alejhi wasallam nuk e hante hudhrën për shkak se Xhibrilit alayhi salam nuk i pëlqente era e saj. Në një hadith tjetër profeti sallallahu alejhi wasallam thot: melekët shqetësohen nga ato gjëra që shqetësojnë edhe njerëzit. Kështu ajo shtëpi në cilën pihet duhani, melekët shqetësohen prej saj. Nga ajo gojë që vjen era duhan dhe era keqe, melekët largohen. Nëse çorapet janë të palara dhe brenda xhamis vjen erë e rënd, përveç njerëzve shqetësohen dhe melekët. Ebu Ejub el Ansari i vdiq dhe u varros pran mureve të Konstantinopolis, Stambolit të sot. A i vazhdoj të luftoj dere sa i kaloj të 90-tët. Në betejën për të marë Konstantinopolin, a i u kërkoj ushtarëve që nëse vdes
ta marin në krah dhe ta afrohen sa të munden me muret e qytetit dhe ta varrosin atje. Nëse do të shkosh sot të falesh në xhamin me emrin e tij në Stamboll, do gjesh me mira njerëz që kanë ardhur për të falur namazin e sabahut. Tani le studiojmë shoqërinë në Medinë, ku me emigrimin e banorëve të Mekës gjërat filluan të vështirësoheshin. Kjo pasi struktura shoqërore ndryshoi më një herë. Gjendja ishte gati të shpërthejë me emigrimin e muslimanëve nga Mekë. Nëse do të kishte qenë një shoqëri tjetër, do të ishte shkatruar. Pasi tani në Medinë kishin ardhur elementë të rinj nga Mekë, ata kishin lënë toka dhe pasuritë e tyre dhe kishin ardhur në një vend ku ishin të huaj. Nuk kishin strehë dhe pasuri. Jo vetëm kaq, por si arab e kishin shumë të vështirë të braktisin vendlindjen. Këtë vërteton vetë gjendja e profetit sallallahu alejhi wasallam, që derisa po ngjiste malin për në shpellën Theur, pa Mekën dhe tha: "Vetë Zoti e di që ti je vendi më i dashur në zemrën time, dhe nëse populli im nuk do të më kishin dëbuar, nuk do të isha larguar kurrë." Vet Bilali, pasi erdhi në Medinë, një ditë derisa qëndronte në mesin e muslimanëve, papritur filloi të qajë. Kur e pyetën mbi shkakun, ai filloi të thurë vargje mbi dashurinë për Mekën. Profeti sallallahu alejhi wasallam i tha: "Mos qaj, o Bilal, lëri plagët të mbyllen." Një problem tjetër për muslimanët të ardhur nga Mekë ishte sa ata ishin mësuar me tregti, kurse Medineja njihej për bujqësi, të cilën ata nuk e njihnin. Problem tjetër ishte se numri i emigrantëve nga Mekë shtohej dhe prodhimet bujqësore nuk mjaftonin për gjithë, gjë që paralajmëronte krizë ekonomike. Një problem tjetër ishte se zakone dhe traditat ishin të ndryshme mes banorëve të të dy qyteteve. Gratë e banorëve të Medinës i bashkangjiteshin burrave në punët e bujqësisë, gjë që u jepte të drejtë në vendimmarrje, kurse gratë e banorëve të Mekës qëndronin në shtëpi dhe nuk ndërhynin në çështjet e tyre, pasi burrat ishin ata që siguronin jetesën me tregti. Kështu gratë e Medinës u kërkonin atyre të Mekës që të ndërhyjnë dhe të marrin pjesë në vendimmarrje me burrat e tyre. Ky është problem tjetër shoqëror. Kështu që emigrimi nuk ishte një çështje eja të shkojmë dhe të falemi, por u shoqërua me shumë probleme dhe vështirësi. Shpresdhënse nuk ishte edhe gjendja shëndetësore. Medina në atë kohë ishte mbushur me epidemi malaria. Me të arritur muslimanët, shumë prej tyre sëmurën nga malaria dhe ankoheshin nga kjo gjendje. Nga ata që u prekën nga malaria ishte edhe Ebu Bekri, të cilin menduan se do të vdes për shkak të gjendjes së rëndë në cilën ndodhej. Aqë rëndë ishte gjendja sa që dhe vetë profeti sallallahu alejhi wasallam filloi të lutej: "O Zot, ne bëj të dashur Medinën ashtu siç kemi dashurinë për Mekën dhe më shumë. O Zot, bëj atë pra Medinën të shëndetshme dhe largoje epidemin jashtë saj." Gjendja nuk ishte më shpresdhënëse mes banorëve të Medinës. Dy fiset dhe më dha të Medinës sapo kishin dalë nga luftrat e përgjakshme mes tyre. Urrëtia dhe dhimbjet e të afërmve të vrarë akoma nuk ishte shuar plotësisht. Të dy këto fise shpresonin që të kishin një rol dhe pozitë më të lartë se tjetri në shoqërinë e re që po formohej në Medinë. Një problem tjetër ishte se kishte njerëz nga dy fiset, Eus dhe Hazreç, që akoma nuk e kishin pranuar Islamin. Një problem tjetër i mprehtë që lindi ishte edhe krijimi i një shtresë shoqërore e cila u njoh me emrin munafikët, të cilët kishin pranuar Islamin, po në brendësi
fshihnin mohimin dhe armicin ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe islamit. Kryetari i tyre ishte Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, i cili ditën që erdhi profeti sallallahu alaihi wasallam do të caktohej mbret i Medinës. Por me ardhjen e profetit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë njerëzit e braktisën dhe vrapuan pas profetit sallallahu alaihi wasallam. Kjo e bëri ti urrej muslimanët si askënd tjetër. Sa herë që e shihte profetin sallallahu alaihi wasallam duke kaluar, u drejtohej njerëzve dhe u thoshte: "Ky është i dërguari i Zotit, prandaj madhërojeni dhe respektojeni atë." Pasi kalonte profeti sallallahu alaihi wasallam, u thoshte njerëzve: "Shembulli i Muhamedit dhe i shokëve të tij është si ajo fjalë e urtë që thot: ushe qenin të të kafshoj." Përveç asaj që përmendëm, një problem serios ishte edhe ekzistenca e tre fisëve çifut në Medinë. Ata kishin arritur ta monopolizonin tregtin e dritrave, alkoolit dhe veshjeve. Gjithashtu, ata ishin pronarët e puseve të ujit të pishëm. Veç kësaj, duke qenë që ishin i thartë një feje qiellore, e shihnin veten më të mirë se i idhujtarët arab. Kurse tani dhe arabët u thoshin që dhe ne jemi i thartë një feje qiellore. Ata gjithashtu e pristin që profeti i fundit do të vinte nga mesi i tyre, kurse ai erdhi nga arabët, dhe kjo e shtonte urrëtjen që kishin për arabët. Kështu, me sa përmendëm, gjendja ishte tepër e vështirë për të arritur të këmbur një shoqëri të tillë. Le ta shohim tani se çfarë ndërmori profeti sallallahu alaihi wasallam për të arritur të këmbur vendin. Në dy vite, kjo shoqëri do të ishte si një e vetme dhe do të eliminoheshin të gjitha pengesat. Për këtë profeti sallallahu alaihi wasallam ndërmori tre hapa të rëndësishëm. Në një, ndërtimi i xhamis. Dikush me drejt mund të pyje se ç'lidhje ka ndërtimi i xhamis me një shoqëri në prag të shpërbërjes. Por xhamia në atë kohë kishte rol shumë të rëndësishëm në konsolidimin e shoqërisë. Xhamia ishte vendi ku e gjithë shoqëria do të takohej 5 herë në ditë. Ishte vendi ku do të ushtohej dashuria për njëri tjetrin. Xhamia do të zhdukte ndryshimet shoqërore, pasi të gjithë do të faleshin para Zotit në krah të njëri tjetrit. Ne sot shohim që pasanikët banojnë në lagje të ndara nga pjesa tjetër popullatës dhe kanë edhe shkollat dhe spitalet e tyre. Shkaku i ndartimit të xhamis nuk ishte vetëm për të kryer namazin, por ishte dhe për bashkim dhe vëllazërim të shoqëris. Kështu, veç funksionit fetar, xhamia luante dhe funksion shoqëror. Xhamin profetit sallallahu alaihi wasallam e përdorte si shkollë, si vend stërvitje. Ishte vendi ku konsultoheshin muslimanët, ishte vendi ku merreshin dhe transmetoheshin informacionet. Sa herë që ndodhte diçka, Bilali thërriste që të mblidheshin njerëzit në xhami. Për të lidhur me xhamin, profeti sallallahu alaihi wasallam i nxiste me vlerat dhe shpërblimin që kishte xhamia në Islam. Profeti sallallahu alaihi wasallam për shpërblimin dhe vlerat që ka mbledhja në xhami, për të mësuar mbi ligjet të Allahut në Kur'an thot: "Ata njerëz që mblidhen në një nga shtëpitë e Zotit, lexojnë Kur'an dhe e mësojnë me njëri tjetrin, do u jepet qetësia shpirtërore, do rrethohen nga melekët, do t'i përfshi mëshira e Zotit dhe do t'i përmend Zoti në banorët e qiellit." Sot xhamia në shumë vende shihet si vendi që nxjerr ekstremistë dhe mundohen ta mbajnë në kontroll apo ta mbyllin fare. Një zgjidhje më e mirë se kjo është që xhamia të kthehet roli që i takon. Dhe dietarët dhe predikuesit duhet ta kryejnë sa më mirë rolin e tyre, duke përçuar vlerat më të larta të njerëzit. Për ndërtimin e xhamisë në Medinë, muslimanët dhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk morën punëtor që ta ndërtojnë, por e ndërtuan vetë. Të gjithë dhanë kontributin e tyre në ndërtimin e saj.
Vet profeti sallallahu alaihi wasallam mbante gur dhe qerpiç për ndërtimin e xhamis. Kur e pa dikush profetin sallallahu alaihi wasallam që punonte, shkoi dhe i tha: "Më lër mua, o i dërguar i Allahut, të punoj në vendin tënd." Por profeti sallallahu alaihi wasallam ja ktheu: "Jo, por puno edhe ti si unë." Ammar ibn Jasiri punonte më shumë se gjithë. Të gjithë mbanin nga një gur në sup, ai mbante nga dy një herësh. Kur e pa profeti sallallahu alaihi wasallam tha: "Të gjithë kanë një shpërblim, kurse Ammari ka dy shpërblime." Tregojnë shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam që kur e shihnin profetin sallallahu alaihi wasallam, ai ishte i mbuluar në pluhur dhe balt duke punuar. Për të dhënë vullnet dhe forcë njëri tjetrit, ata filluan të këndojnë: "Nëse pushojmë derisa profeti punon, për ne është rënd, plumbi rëndon." Kurse profeti sallallahu alaihi wasallam u përgjigje me fjalët: "O Zot, nuk ka jetë veç ahiretit, mëshiroj Medinasit dhe Mekasit." Ka të veçantat gjatë kohë që ndërtonin xhamin është dhe kjo histori. Uthman ibn Madhuni, megjithëse ishte duke punuar në pluhur dhe balt, derisa vendosi një gur në supe, e pa që supi ishte ndotur prej gurit. Atëherë ai e uli gurin për tokë dhe filloi ta pastroj supin. Ali ibn Abi Talibi, kur e pa, i thuri disa vargje ku thoshte: "Nuk janë njësoj ai që ndërton xhami dhe rrethohet nga pluhuri nga çdo anë, ma të që larg pluhurit rri." Amr ibn Jasir e dëgjoi, por nuk e kuptoi se për kë e tha Aliu. Ati i pëlqyen si vargje dhe filloi të përsëris me qëllim që të mësoj. Sa e që lëviste lart e poshtë, ai përsëriste vargjet. Shokët e tjerë kur e dëgjonin qeshnin, pasi e dinin se për kë ishin thënë ato vargje. Kurse Amari mendonte se qeshin nga që u pëlqejnë vargjet. Uthman ibn Madhuni, kur pa të qeshurat dhe Amarin që nuk po ndalonte nga përsëritja e atyre vargjeve, mori një shkop dhe i zemëruar i u drejtua Amarit: "Për Zotin, o biri Sumejes," e thiri në emrin e nënës të cilën i avrau Abu Jehli, "nëse nuk pëshon, do të godas në këtë lëkur." Dhe kapi me dorë lëkurën mes dy vetullave. Këto fjalë i dëgjoi dhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Amari me të vërtet ishte djali i Sumejes, por ishte i asaj Sumeje e cila ishte dëshmorja e parë në Islam dhe nuk mund të fyhej ashtu. Atëherë profeti sallallahu alaihi wasallam i skuqë në fytyrë, tha: "A nuk e din Uthmani që Amari është lëkura mes vetullave të mia?" Amari filloi të qaj. Me të filloi të qaj edhe Uthmani edhe Ali ibn Abi Talib. Hapi dytë që ndërmori profeti sallallahu alaihi wasallam për të rimë këmbër shoqërinë ishte vëllazërimi mes banorëve të Medinës dhe Mekasve të ardhur. Vëllazërimi mes tyre konsistonte në atë që çdo musliman nga Meka do të banonte në shtëpinë e një muslimani nga Medina. Një gjë e tillë nuk bëhej vetëm për të zgjidhur krizën e strehimit, por edhe për bashkimin mes tyre dhe shkrirjen e shoqërisë në një të vetme. A mund të jetë fe ekstremiste dhe terrorit një fe që bashkon në shoqërinë dhe i shkrin ndarjet shoqërore? A do të ishte logjikshme që Allahu të shpallte në tokë një fe që përhap terrorin dhe dhunën? Njëkohësisht profeti sallallahu alaihi wasallam i nxiste banorët e Medinës duke u kujtuar shpërblimin e vëllazërimit në Islam. Po të shohim profeti sallallahu alaihi wasallam shpërblimin që ka ndërtimi dhe falën në xhami dhe vëllazërimin në Islam nuk i përmendi në Mekë, pasi nuk ishte koha për tilla gjëra. Ai përmendi vetëm kur u krijuan kushtet. Ky vëllazërim mes muslimanëve nuk ishte vëllazërim i thatë dhe bosh, por ishte i mbushur me dashuri dhe respekt për njëri tjetrin.
Këtë gjejmë në mënyrën se si komunikonin dhe derisa bënin shaka. Njëherë, Suhejb el Rumit ishte pezmatuar njëri sy. Derisa este rrugës, a i pohante një kokër hurm. Kur e pa profetit sallallahu alaihi wasallam i tha me shaka: O Suhejb, si mundesh të hash hurma me syrin e pezmatuar? Suhejbi e kuptoj qëlimin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ja ktheu: Mosu me rakos, o e dërguar i Allahut, se ha ma të tje kam të shëndetshëm. Njëherë tjetër, profetit sallallahu alaihi wasallam po hante hurma me Ali ibn Ebi Talibin. Aliu pas i hante hurmën, e merte bërthamën dhe vendoste para profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu, para profetit sallallahu alaihi wasallam u bën një grumbull i madh me bërthama, kurse Aliu nuk kishte gjë para vetës. Më pas, Aliu e pyeti profetit sallallahu alaihi wasallam: Si pas e ngrën gjithë këto hurma, o e dërguar i Allahut? Kurse profetit sallallahu alaihi wasallam ja ktheu: Po ti o Ali, si pas e ngrën hurmat me gjithë bërthamat? Me gjithë vuajt dhe problemet që kishin, ata dinin si ta ruanin të freskët ndjenjen e vëllazërimit mes tyre. Hapi i tretë që ndërmori profeti sallallahu alaihi wasallam ishte në nënshkrimi i një traktati kushtetute për banorët e Medinës. Kjo, duke pasur parasysh se Medina banohej nga fe të ndryshme, ku aty banonin musliman, jo musliman dhe çifut. Në këtë kushtetut u caktuan të drejtat dhe detyrat, dhe ajo përcaktonte sigurinë e brendshme dhe të jashtme të vendit. Kushtetut që bazohej në atë që Adheu është i gjithëve. Kjo kushtetut përmbante 15 nene, prej cileve ne do të përmendim vetëm 4 më të rëndësishmet. Muslimanët nga Meka dhe ato të Medinës, pa bërë ndarje mes fisit Aus dhe Hazreç, dhe kushdo që bashkohet me ta janë një umet, bashkësi i vetëm. Me këtë, hiqje e drejta për të dalluar nga njëri tjetri. Një umet i vetëm nuk kuptonte që muslimanët e Mekës nuk mund të ishin më të mirë se të Medinës apo anasjetës. Kjo, ashtu si zhvlente në atë kohë, vlen dhe sot në kohët tona. Ne jemi muslimanë dhe nuk ka musliman sunni dhe shiit, por thjesht musliman. Një vajzë nga Holanda, pasi pranon islamin, shkon të banoj në një vend ku ka musliman sunni dhe shiit. Atje e pyetën nëse ishte sunni apo prej shiitëve. Kur e dëgjoi këtë, vajza filloi të qajë dhe u tha: Unë kam vuajtur për të bërë muslimane, më mjafton që jam muslimane. Qifutët e Benu Aufit, qifutët e Ausit dhe qifutët e tjerë të Medinës janë një umet bashkësi me besimtarët, përveç atyre që bën padrejtësi dhe shkelje. Pra, bashkombësit që nuk janë musliman nuk qenë kanë të një dorë dytë, por janë të barabart me bashkombësit e tjerë musliman. Kështu, të drejtat e nënshtetasve ishin të garantuara nga profeti sallallahu alaihi wasallam që para 1400 vitesh. Muslimanët i sigurojnë vetë të ardhurat dhe qifutat vetë të ardhurat e tyre. Ata e kanë detyrë të ndihmojnë njëri tjetrin në rast lufte me një palë të tretë. Gjithashtu ata janë të detyruar të këshillojnë dhe respektojnë njëri tjetrin dhe të mos e fyejnë. Qifutët kanë fenë e tyre dhe muslimanët kanë fejnë e tyre. Nuk i lejohet as kujt që të dalë nga Medina për të luftuar apo të strojë në Medinë ndonjë armik, vetëm me lejen e Muhamedit, të dërguarit të Zotit. E veçanta më e madhe e këtij traktati apo kushtetute ishte se ajo i bashkonte njerëzit dhe nuk i përçante. Asnjë prej banorëve të Medinës nuk u përjashtua nga drejtat themelore të tij. Një hap tjetër shumë i rëndësishëm të cilën ndërmori profeti sallallahu alaihi wasallam ishte se Medina më parë quhej me emrin Yathrib, kurse profeti sallallahu alaihi wasallam e ndryshoi këtë emër dhe quajti Medinë.
Nëse do të kishte lënë Jethrib siç ishte, kjo do të thoshte që ishte qytet dhe shtet vetëm i fiseve Eus dhe Hazreç. Nëse do ta quante vend i emigrimit, do të dukej sikur është vetëm i atyre që emigruan nga Mekka. Nëse do i vinte një emër që kishte si rënjë fjalët Islam ose Muhammed, kjo do të thoshte që ky shtet është vetëm për muslimanët. Për këtë e quajti Medine, që do të thotë qytet, i cili përfshinte gjithë banorët me ndryshimet e tyre. Rezultati hapave që ndërmori profeti sallallahu alejhi wasallam dhe miratimi i kësaj kushtetute ishte se në 2 vite shoqëria e Medinës ishte konsoliduar dhe ndihej si një vetme. E veçante kësaj kushtetute është se çifutët kur nuk e kanë përmendur dhe kritikuar. Ata kanë folur dhe kritikuar më pas Islamin si sistem të përgjithshëm, por për kushtetut jo, pasi ajo garantoi gjitha të drejtat që u takonin. Një argument tjetër që liria e besimit ishte e shenjtë dhe respektohej në atë kohë është se dhe kjo që të përmendim. Më parë banorëve të Medinës u vdisnin fëmijët që në vegjli. Kur dikujt i linte fëmijë, gratë thoshin që t'i jap fenë çifut e fëmijës me qëllim që të jetojë. Kjo pasi e shihnin që çifutët ishin në nivel më të lartë shoqëror. Kur erdhi profeti sallallahu alejhi wasallam në Medinë dhe banorët e saj pranuan Islamin, të rinjt që kishin lindur gjatë kësaj kohe, shumë prej tyre ndiqnin fenë çifute. Prindërit e tyre kërkuan që ata të braktisin fenë çifute dhe të pranonin Islamin. Në këtë periudhë profeti sallallahu alejhi wasallam i shpallet ajeti: në fe nuk ka dhunë, është sqaruar e vërteta nga e kota. El-Bekare 256. Me këtë ndalohej që dikush t'ja imponon fen dikujt tjetër, qoftë dhe fëmijëve të tij. Autori tekstit Amr Khalid, lexoi Kenan Ismaili. Ilustrimi artistik Florent Rustemi.